Rishkitjet e tokës të cilat vijojnë çdo ditë kanë vënë në rrezik jetën e dy familjeve në Torovic të Lezhës. Familja Martuzi kërkon ndihmë, shkarja e dherave i është afruar shumë pranë banesës, ndërsa ende nuk është marrë asnjë mas. Martuzi tregon se ky është një fenomen tepër i rrezikshëm dhe nuk ishte parë asnjëherë më parë, ndërsa specialistët e shërbimit gjeologjik të Tiranës ende nuk e kanë përcaktuar shkakun. Me dhjetra banesa në bashkinë e Lezhës janë në rrezik ende si shkak i fenomenit të erozionit, i cili nuk ishte ndodhur prej shumë vitesh.